Gjykata e Posaçme Apelit la në fuqi dënimin me 1 vit e 6 muaj burg për ish-kryebashkiakun e Fushë-Arrëzit Fran Tuci. Ish-zyrtari u fajësua për akuzën e shpërdorimit të detyrës, pasi lejoi ndërtimin në një rrugë në një zonë rurale, pa miratuar më parë leje dhe projekt, duke dëmtuar një pyll me vlerë 234 milion lekë. Për të njëjtën akuzë, Apeli la të pandryshuar dënimin me 1 vit e 6 muaj burg për ish-administratori në njësisë administrative i ball, ndoc Marku. Ndërsa për durim argjekajn, aksionerin e shoqërisë që kreu punimet u konfirmua dënimi me 3 vjet burg për akuzën e ndërtimit të palishëm. Për shkak të gjykimit të shkurtuar, të pandehurit fituan ulje në 1/3 të dënimit. Përfundimisht në zbatim të vendimit të apelit, dy ish-zyrtarët duhet të vuajnë nga 1 vit burg, ndërsa ndërtuesi margjeka 2 vite. Ish-kryebashkiaku socialist Tuci u arrestua në korrik të vitit të kaluar. Hetimi ndaj tij nisi pas një kallëzimi të inspektoratit këmbëtar të mbrojtjes së territorit për dëmtim të fondit pyjor në bashkinë Fushë-Arrëz. Nga hetimi i SPAK rezultoi se segmenti i ri rrugor me gjatësi 1.8 km dhe qërësi 5 m lidhte fshatin i Ball dhe fshatin Shopel. Për shkak se segmenti ishte devijim nga rruga ekzistuese mes dy fshatrave, nga ndërtimi i tij është dëmtuar fondi pyjor. Në një kohë që më herët nuk ishte hartuar projekt apo dhënë leje nga autoritetet vendore sipas ligjeve në fuqi.